ndjesie të qenurit vetëm, mallu i fëmijëve. Janë gjitha ekonomia pastaj. Se se shëletje edhe një ta përballoj një i vetëm me një pension. Po të ketë krapune këtu është me letë. A, sa e kujtova që parë mëgjes me një shoqe, gjallëri. Sidomos ai mëgjesi kur shkonim për në punë, një mëgjes njeri për shëndete, që më mëgjes tjetër, si kalove, si bere, ishte tjetër. Nuk, ato vite nuk thënë me. Kete, më mirë zë bëhet. Jo, jo. S'kemi shpresa.